Autorja e njohur dursake e librave për fëmijë, Myzejen Konduri, ka vizituar repartin e pediatrisë në spitalin rajonal të Durrësit, në të cilin fëmijëve të shtruar u ka dhuruar libra të shkruara prej saj. Një gjest i thjesht ky, por mjaft kuptim plot, në mënyrë që ëndrat e këtyre fëmijëve për të ardhmen të realizohen. Konduri është aktualisht ndër penat më të fuqishme të letërsisë shqiptare për fëmijë. Ja, se cili është mesazhi i saj për fëmijët e shtruar në spitalin e Durrësit. Dua që këtyre fëmijëve, jo vetëm në spital, po kudo që të jenë, ashtu si krishtlindje dhe viti i ri, t'i realizoj të gjitha ëndrat. Si që ndjem atë dhimbjen, atë trishtimin e njerëzve në nevoj, veçanërisht të këtyre fëmijëve, ashtu duhet edhe të prokupohemi, mos largohemi me trishtimin në qerpik. Njëkohësisht dua të përcjell edhe një mesazh. Ka ardhur koha që ai celularit të fiket her pas here për të pritur në deg në ashtu si zogu në deg në krahët e prindërve, fëmijët që duan të shplodhen, të dëgjojnë mendimet pozitive, mesazhet, të relaksohen e pse jo, edhe të largojnë atë mallin që kanë fëmijët për praninë e prindërve.